Koalicioni për reforma, integrim dhe institucione të konsoliduara përmes një letre të hapur drejtuar krerëve të partive kryesore në vend, grupeve parlamentare dhe antarëve të Këshillit Politik kërkon përmbylljen e procesit të reformës zgjedhore, pas arritjes së marrëveshjes së 5 qershorit për çështjet kryesore. Në letrën e Krik Albania vihet në duke se pas dakordësisë vijon ende të diskutohet drafti, edhe pse ka qenë në dispozicion të Komisionit të Reformës Zgjedhore i përgatitur prej ekspertëve teknik prej nëntorit të 2019-s. Nëpërmjet kësaj letre, Krik parashtron nevojën për të nxitur angazhimin konkret të vullnetit të palëve politike dhe institucionale për përmbylljen sa më shpejt a mendimeve të dakordsuara të kodit zgjedhor. Çështjen e transparencës së plot mbi punën e Këshillit Politik, kuadri rregullator i nevojshëm në rast të zhvillimit të procesit zgjedhor në një situatë pandemie, si dhe vijimin e reformimit të kuadrit ligjor nëpërmjet institucionalizimit dhe funksionalizimit të mëtejshëm të Këshillit Politik për çështje që nuk ishin pjesë e paketës së dakordsuar, si mekanizmi i kontrollit të veprimtarisë financiare të partive politike, vota e diasporës dhe referendumet, thuhet në letrën e hapur të Krik Albania. Po ashtu për çështjet që lidhen me KQZ dhe për të cilat palët nuk kanë rënë dakord, sugjerohet të ofrohet ekspertizë dhe vullnet politik i dakordsuar, duke shmangur KQZ nga presioni politik. Krik paraqet në letër edhe disa propozime konkrete që mund të bëhen pjesë e kodit zgjedhor, siç janë rritja e transparencës së financimit të partive politike, jo vetëm gjatë periudhës zgjedhore, rritja e transparencës mbi ofertat elektorale, si dhe me profilet e plota të kandidatëve të zgjedhur, duke ju kërkuar këtyre të fundit që të bëjnë publikim paraprakisht të aseteve financiare që zotërojnë, detyrimeve fiskale të lidhura me to, si dhe detyrimeve financiare që kanë ndaj të tretëve. Krik shpreh qëndrimin edhe sa i takon debatit për ndryshimin e sistemit zgjedhor, duke nënvizuar se është një çështje që meriton maturi të lartë, një analizë integrale të një tërësie faktorësh dhe një unison të plotë të aktorëve politike civil. Në vlerësimin e Krik, një nga tëmetat e sistemit aktual është se nuk e ushqen pluripartizmin parlamentar dhe përbën pengesë për partitë e reja politike. Propozohet specifikisht që për zgjedhjet e ardhshme të mund të merret në shqyrtim ulja e pragut zgjedhor apo dhe ndryshimi i formulës së alokimit të mandateve, me synim nxitjen e alternativave të reja dhe forcimin e pluripartizmit si një vlerë thelbësore për një demokraci në ndërtim.